Përshëndetje të nderuar shikues mirëserdhët në lajmët flash. Komisioneri Johannes Hahn para takimit të Këshillit të Ministrave të Jashtëm të BE-së në Bruksel ka folur për mediat në lidhje me çështjen e zgjedhjeve në Maqedoni, duke lënë të kuptohet se qëllimi i tij kryesor është që të garantojë zgjedhje të lira. Hahn ka njoftuar gjithashtu se data 5 qershor ka qenë opsioni i mundshëm në tryezën e bisedimeve të së premtës si datë për mbajtjen e zgjedhjeve. Ndërkohë, ndërmjetësuesi në bisedimet me grupët e punës së katër partive kryesore në vend Peter Van Hoyt do vazhdoj takimet sot pasdite me këto grupe në kërkim të gjeqjes së zgjidhjes së pastrim të regjistrit zgjedhor për çka ngecën bisedimet ndërmjet liderëve politik. Pashtu edhe çështja e medias është një ndër aspektet kryesore që ende mbetet pazgjidhur. Zgjedhjet do mbahet me 24 prill, tha sot kryetari i BD-së Ali Ahmeti. Sipas tij, kriza politike nuk është duke u thelluar, por ai po shkon drejt zgjidhjes dhe se palët duhet të përmban marrëveshjes së qershorit të përzhinos. Ai këto komente i bëri në një prononcim të shkurt për televizionin ton, pas takimit që kishte me ambasadorin e Kosovës në Shkup, Ylber Hysa. Diplomati kosovan ndërkohë ka vlerësuar faktin se kreu i BD-s gjeti kohë për të sqaruar procesin negociator që po zhvillohet në mes katër partive hizedare të marrëveshjes së përzhinës. Edhe partia më e madhe koalicionit qeveritar VMRO-DPMN ka pranuar përmes komunitetit të saj ekzekutiv se data e zgjedhjeve të parakoshme të mbahet me 24 prill. Në vazhdim e takimeve me diplomat të huaj, kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi sot realizoi takim të ndarë me ambasadorin e Republikës së Bullgarisë Ivan Petkov dhe me ambasadorin e Republikës së Kosovës Ylber Hysa. Në këto takime, sipas njoftimit nga PDSH-ja, u diskutua për situatën aktuale politike në vend, por ende nuk janë bërë të ditur hollësinë mbi temat që janë diskutuar. Ministri i punëve të jashtme i Greqisë Nikos Kocias u takua sot në Bruksel me shefin e diplomacisë së Maqedonisë Nikola Popovski. Siç njofton Ministria e Jashtme greke, të dy ministrat diskutuan për zhvillimet më të reja lidhur me refugjatët dhe emigrantët, për ngjarjet e fundit në Maqedoni, si dhe për procesin e zgjidhjes së çështjes së emrit. Takimi u mbajt në Bruksel në marginatët e Këshillit për punë të jashtme të Bashkimit Evropian. Ndërkohë, në Bruksel po qëndron dhe zëvendës kryeministri Fatmir Besimi, ku po merr pjesë në takim jo formal të ministrëve të jashtëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Fondi shëndetësor ka shpallur rezultatet nga kontrollet preventive për zbulimin e brendshëm të sëmundjeve kardiovaskulare, diabetit dhe asaj të veshkëve. Nga rezultatet me sëmundjet kardiovaskulare, mbi 134.000 persona janë në rrezik të lartë. Me sëmundjet të veshkëve, 2600 persona të prinë me sëmundje 10 vitet e ardhshme. 1300 persona do të përfundojnë në dializë. Nga gjithsej, 580.000 persona me diabet, 3.000 janë në rrezik të lartë. Një zjarr përfshin në banesë në Shtip në 20 minutët e para të pasmesnatës, ku gjatë intervenimit për shuarjen e zjarrit janë lënduar një zarfikës dhe një policë. Komandanti njësisë zjarfikësve të Shtipit, Blagoja Renqov, thotë se në një pjestari njësit ka pasur djegje në duar dhe në balë. A është mbajtur për shërim në spitalin klinik të Shtipit, mëso se zjarri është kaktuar nga një nxemje. Një person ka humbur jetën dhe 4 të tjerë janë lënduar pas një shpërthim që ka ndodhur në një shkollë në provincën Kilkis, në juglindje të Turqisë. Radarët ushtarak të Turqisë dëshmojnë se sulmi me raketë është kryer nga terori i Sirisë dhe që kontrollorit nga Shteti Islamik. Ushtria turke ka marrë hak ndaj xhihadistëve për këtë sulm, kanë thënë burimet të Shtypit turk.
Në mëngjesin e sotëm janë regjistruar temperatura të ulta në tërë territorin e Maqedonisë. Minimumi ishte regjistruar në Mavrov me 13 gradë në zero, ndërsa kryeqyteti ishte pak më ngrohtë, minus 4 gradë Celsius. Në Shkup pritet të ketë mot me vranësira të ndryshme dhe i ftohtë dhe me erë të lehtë. Temperaturët më të larta do arrijnë deri në 3 gradë Celsius. Kjo ishin lajmët flesh të televizionit 21 të orës 15, takomi në orën 17.